Parlamenti Europian ka diskutuar në seancë plenare strategjinë e Komisionit Europian për zgjerimin e BE me vendet e Ballkanit. Kjo strategji është mirëpritur nga të gjithë grupimet kryesore politike në Parlamentin Europian. Por nuk ka munguar të vihet në pas sa skeptik janë qytetarët europian për zgjerimet e ardhshme të BE-s. Kjo pasi në perceptimin e opinionit publik europian, çështja e forcimit të shtetit ligjor, korrupsioni i shpërndar në të gjitha nivelet dhe krimi i organizuar, mbeten çështja problematike për të zgjidhur në rajonin e Ballkanit. Hyrja e vendeve të Ballkanit në BE do të varet nga situata në secilin vend dhe kushtet duhet të përmbushen të gjitha. Shteti ligjor, lufta kundër korrupsionit dhe pavarësia e medjave janë në qendër të vëmendjes. This strategy is the right step in the right direction, but we need to do... Strategjia është hapi i duhur në drejtimin e duhur. Ne duhet të bëjmë më shumë se sa vetëm fjalë dhe ajo që nevojitet, është që kjo të reflektohet në perspektivat financiare të Bashkimit Evropian. Duhet më shumë iniciativa dhe më shumë investime në Ballkan. Shtetet e reja antare nuk duhet të diskriminojnë shtetet që presin në radhë për t'u antarësuar për shkak të çështjes së kufijve. 2025 pesa është një perspektive mirëpritur, por nuk mund të ignorojmë skepticizmin e qytetarëve në disa shtete anëtare për zgjerimin e ardhshëm të BE-s, kryesisht për çështjet e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Madje mund të kemi edhe një referendum në Francë për këtë. Raportuesi për Shqipërinë Knut Flenkenstein ka kërkuar hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë këtë vit. Ndërkohë që eurodeputetët kanë theksuar se BE-ja duhet të gjejë mekanizmat e zgjidhjes së mos marveshjeve bilaterale mes vendeve të Ballkanit për para antarësimit të këtyre vendeve. Ne mirë presim këtë strategji, pasi ajo injekton dinamizëm dhe përmes saj i dërgojmë një sinjal miqve tonë në Ballkan, se ne jemi serioz. Strategjisë nuk i mungojnë vullneti i mirë dhe fjalët e mira, por aty mungon shpejtësia avancimit të procesit. Sigurisht që duan hapur më shumë kapitoj me Serbinë dhe Malin e Zi, por ne duam që të hapim negociata me Shqipërinë dhe Maqedoninë këtë vit. Shqipëria ka bërë progres, po ashtu edhe Maqedonia, dhe ne nuk do të impresionohemi nga nacionalistët në Selanik, Shkup apo Bruxelles. Von Verhandlungen mit Albanien und Mazedonien noch in diesem Jahr. Lidhur me mosmarrveshjet bilaterale, Bashkimi Evropian ndihmoi për të zgjidhur këtë çështje dhe duhet të gjejë mekanizmat e duhur për të dhënë fund këtyre mosmarrveshjeve para antarësimit të vendeve të Ballkanit në BE. Parlamenti Evropian ka luajtur një rol të rëndësishëm për zgjidhjen e krizave politike në këto vende. Komisioni Evropian pritet të prezantojë në prill të këtij viti dy rekomandime pozitive për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Mbetet sfidë gjetja e unanimitetit në gjirin e shteteve anëtare për të marrë vendimin që e bën këtë gjë të mundur. Komisioni Evropian ka rekomanduar hapjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë në 2009-ën, por vendimi ka mbetur pezull në gjirin e shteteve anëtare për shkak të bllokimit të Greqisë, si rrjedhimi mosmarrveshjes për çështjen e emrit të Maqedonisë.